pak brenda ka lepur. Ramir? Jo, do të thëmë, base duhet banale për të ashtu për mentalitetin shqiptar, po ne duhet ndajmë pozicionin e Edi Ramës në fushat, nëse është kryetari Partisë Socialiste apo kryeministri Edi Rama. Edhe ajo deklarat e Ramës në Kamës, apo të në qytetit si tjerë. Kryeministr. Po pra, si kryeministr. Edhe si kryeministr, dhe si deklarat, ajo është një abuzim me detyrën deri në fazën që e bën si deklarat. Më tej të shkojmë pastaj tek shkeljet ligjore. Pra në herat parë duhet të ketë një reagim nga ana e KQZ-s apo institucioneve tjera për të lloj sjellje dhe deklarate të kryeministrit që shkon hapur në shkeljet kushtetutës për diskriminimin e qytetarëve për shkak të bindjes së tyre dhe ku të japin votës. Po për të sqaruar qytetarët është kjo deklaratë është thuajse e pamundur, jo vetëm me këtë parashikim kushtetues, po edhe ligjor. Është ligji për financimin e qeverisjes vendore që e parashikon qartë se si përcaktohet dhe si ndahen financat për çdo bashki. Dhe është e pamundur që qeveria të bëjë një ndarje tjetër pa u bazuar te ky parashikim ligjor. Ndaj kjo deklaratë është në gjykimin tim është një bluf politik, por e cila ka regjistruar një shkelje të rëndë nga ana e kryeministrit që është përdorimi i resursit shtetëror i pozicionit të tij si kryeministër për të ndikuar drejt për drejt në fushatën bindjen e votuesve. Shkurt që mos i marr dhe nga kandidati. Në radhë parë ndash rolin e kryeministrit, kryetarin e mazhorancës është nonsens, sepse në gjithë botën ai që është kryeministër, po në momentin që shkon në fushat, dhe thotë, unë kryeministri